Bien, prej MFK-s i bien shepa po, deriso anglisht i bien Millennium Foundation Kosovo. Em në ko Genta, edhe vjen me ne ka du diçka. Genta vjen me dhona dhe miret me data, për ndryshe paka shumë në ka dhënë edhe vet, edhe shenim ropa Genta se kini digdata Kosovo. E në ka dhënë paka shumë, ka me qke po arën dohët. Ka dhënë Genta, mirë dita dhe mirë se edhe zamër. Për këtë prezentim kaq të mirë. Lutem. Dig data. Po. Vet fjala dig, mm-hmm. Ky bien ngërmoa dhe data dhënat. Po, okay. Më thon ky projekt i uni synon mi inkuraju krejt pjesëtarët e shoqërisë, pa marr parasysh a janë organizata shoqërisë civile, a është sektori privat. Okay. A janë individ, a janë gazetar, a janë studenta të ri, dizajnera. Mm-hmm. Dhe më thonë, synojmë i pru krejt këta njerëz bashk. Okay. Me i bashku rreth një qëllimi. Mm-hmm. Ku këta, dhe më thonë, kanë me dhonë përgjigje, kanë me dhonë zgjidhje për pyetjen që na e kemi caktu në garën Dig Data. Okay. E që është, dhe me thonë, qysh mundemi me i përdor dhanat, po? Me i grumbullu, analizu, përdor edhe shpërndat dhanat te publiko, po? Në atë mënyrë që me njoftu studentat edhe nxënësat për mundësit për karierë, mm-hmm. Dhe me thonë, cilin shkollim, edukim, çfarë okay. trajnimi ata du të me pas, për me gjetë punë, dhe me thonë mu përput me kërkesa të regut punës, okay. cilat janë mundësit e grave për ndërmarsi, okay. Strategjit e ndryshme, edhe gjërat tila. Po, dhe, po, tja u shpjegoj po. Paka shumë, tja u thjeshtoj, in fact. Ideja është kjo, na zakonisht, shumica për neve, u të janis për vetës dhe prej familjes teme, kena të paranojën, gjallem që kryrë shkollën. Disa shkolla zakonisht Genta është ekonomik, juridik e tjera. Ndërko që punë nuk ka. Mësdena ideja është kjo, jo vëllaj më ka me qika pa punë, gjalli pa punë. Kështë që tripe është neve na duhen për shumë njëtë që e kryrën bujtësin, që e kryrën tjera. Diri sa avokatë dhe ekonomista kena sot dojmë. Data janë dhënat për ndryshe. Në anën tjetër, sa kom dëgju une herën e kaluar kur ishte edhe paneli që diplomojnë ma shumë femna se mashkuj. Sa kom dëgju une, diri sa kështu të dhënat që kemi na, po të punësum, janë ma shumë mashkuj se femna. Me thonë, që shko shumë në takë kjo? A më dhe pak? Është e vërtit edhe na e kemi po këto si problem. Për që ato një pjesë caktumet veçant në po. Kitë garë, ja kena dhonë qështjes punësimit femnav. Dhe me thonë, mm-hmm. se cili propozim që vjen në Dig Data, do të me pas parasysh me përfshi kategorin femnat edhe vajzat e reja. Okej, okay. Ideja është që kjo, ja kena njësë, dhe thonë, e para është aplikimin ndodhë, është deriminisë të gjashtin, pra ka njësë me në koreka po? Ka njësë me 13 korek, me 26 okay. mbyllët, kështu që kanë me dhvish edhe 10 dit për me i marë propozimet. Ok, ka të të mu fundi, fundacioni parë, në të të parë dhe parë, ose bugjeti parë, ku jepët edhe në qëfar degë, do më thonë, keni plan? Gora është mm-hmm. e dizajnu me qasi soje, që shtash, kena dash me përfshi njerë sferat ndryshme, po. Jo veç organizata që miren me qeverisje. Ok. Për mi përfshi këta, na e kena dizajnu garën në qatë mënyrë mm-hmm. që e kena bo në dy kategori. Po, kategoria e parë është komunikimi i qëtyn e dhanav edhe shpëndarja e dhanav të publiko. Okay. Në kitë kategori, në fazë të parë, na kemi mi pas dikon rrëth 5 finalista, prej që atyne po. Që aplikojnë, kena mi përgjith 5 idejt matë mira, okay. ku kena mi adhon një fund fillestor prej 1.000 dhe 5.000 euro, varsësht që shvim propozimet. Po. Edhe ata me qato 1.000 dhe 5.000 euro që i marin, e zhvillojnë idejnë e tyne, e promovojnë produktin. Okay. Në pjesën e dytë të kjo kategori, mm-hmm. dhe me thonë, masit e zhvillojnë idejnë, promovojnë produktin, ata na kallëzojnë se qka kishin bo, nëse i kishin pas 15.000 euro tjera, që shtu tje e kishin regulu që të produkt halëm a mirë, edhe e kishin promovu edhe ma shumë. Okay. Edhe në bas të impaktit që kjo produkti tyne e ka pas në shoqni, ata do me thonë mundën me fitu edhe një grant prej 15.000 euro. Që kjo është kategoria e parë. Mm-hmm.
Komunën edhe individ me apliku edhe organizatat ma të vogla okay. Në kategorinë e dytë që është fundi pak ma i madh është 150.000 euro. Po këto 150.000 euro t'ja me qartë që Kate po m'pysin a këni mi dhonë 150.000 euro vishë për një person. Po Na nuk e dim se so ide munën me na pëlqy mm-hmm. Ka me pas negociata për bugjet kështu që varsisht so interesante jo një idet ndodhë që fundi ndohat në 2, 3, 4 pjesë varsisht so propozime okay. Kaluin Une so e di Gjështë përkojnë nga këtyrë, nëse jam paka shumë në gjare MCC-a është një organizatë amerikane Edhe paka shumë Petriti Bashkë me ekipin cilin ju është zyra e kryeministrit E cila bën shpërndarë në këtyrë A më si e kam paka, kam mira, a jo MCC-a mm-hmm. realisht është kompanin kuadër të qeverisë amerikane okay. Qeveria e Kosovës e karë në nënshkru në shtator të vitit kalum Dhe me thonë programin e progut ku i kam fitu 4.9 milion dolar Po Edhe organizata jun Millennium Foundation Kosovo po. Ka dalë si rezultat Do me thonë është formu si Si trup implementus I këtyne projekteve Në kuadër qeveris Do me thonë okay. nuk e ban qeveria Po na në kuadër qeveris E implementuem na okay. Po open data Do me thonë që kjo digdata challenge është veç një prej komponentave Me qka më fëkëja punan Që të përdu me dvet Do me thonë hera Kjo na spjeguve paka shumë Qka keni me shpërnda fund Dhe herën e par Hopi tjetër cili është Genta Hopi tjetër për çfarë përket, domethënë çfarë punës që mirë na unë me ta. Po, po. Çfarë punës që mirë na unë me ta, digdata nuk është vetëm një garë, është po. Seri e garave. Okay. Që kjo është seria e parë, edhe kam u bazuar dhënat punësimit. Okay. Seria e dytë kam e qenë për dhënat të ambientit, edhe e treta për një çështje pak më të ndihshme, dhënat e gjyqësorit. Okej. Okay. Çi bjen? Çi bjen 2018-ën punësimi, 2019-ën ambienti, idet për ambient edhe 2020-ën dhonat e gjyqësorit dhonat që kanë mumblidh për mes një sistemit caktume dhe mas nej aplikant vare që kanë apropozojnë që amojna me bu me qëto Ideja është kjo, kjo spikoj shumë tjesht pra, data ose dhonat e në këto që ti kur futesh për gjyqësorin që këtu fol Genta që ti kur futesh dhe më dhonë në kompjuter shumë tjesht mund më fut mund shumë fut në sistemin e gjyqësorit të Kosovës edhe me pa se So dënime i ki që përshkojnë të më thonë që përshkojnë procesit gjysor e tjera tjera a jo më paka shumë gati qëto a jo a ja ku mu që krejt jo Parat okay. janë të punësimit, po. Se janë dhona që vetëse i kena, dhe me thonë, okay. i kena të mledhuna, ka mm-hmm. shumë dhona qeveria që i ka hop, po. Dhona të punësimit, është edhe anketa e MCC-s me 32.000 respondent, që e ka okay. po se qysh, sot punësum janë njerës në Kosovë dhe qysh e përdorin kohën njerës në Kosovë, okay. po ka edhe dhona për institucionet tjera, dhona të ambientit henez kanë mu mledh, edhe gjyqësorit henez kanë mu mledh, për që atë arsye është leon edhe tardhmen mu bo këto gara. Okay. I kena nda ndër vite, varsisht prej sa kena dhe me thonë dhona në dispozicion Kështu stash Genta nuk po ngutëm shumë pëlqejmë një kong edhe kthejemi pas pak o bo stash kena me shku me një super track pra njerëzit flasin mi se është Amir e njeve nuk na interesan pra jenë hejtera ta cilt shurisin jeni me drive time mu shukriju në vëckël jemi live and loco Të shku në Zëri TV, po ashtu jemi live në rjetët sociale ku dhe që jeni. Misa Shamir më është Genta, së bashku të rrimë edhe pak edhe të flasim për, of course, digdata Kosovo. Edhe adresën ku mëni me pa formularin dhe mënyrën e aplikimit. Let's go. Aida Baraku, shushuritët. Ne vakit qi e demet
Ndaluhet për fëmijë nën moshën 16 vjeçare dhe për njerëz pas sens humori. Dashur dëgjues të Radio Prishtinës dhe Drive Time me Shukrin e Vockël në studio e kam together është Genta e cila është sot flet në emër të Millennium Foundation Kosova fondacion ky amerikan I cili në bashkëpunim me zyrën e kryeministrit jep fondet caktuara për të dhënat ose datat kësaj here Genta na ka dhënë se ku dhe shpërndan ato, ato fonde. Në anën tjetër, apo në kalëtën, Genta, cila është adresa edhe qysh mund me apliku njerës cilët dojnë me fitu ose më vonë pjesë e këti fondacioni? Procesi aplikimit është shumë I letë, e kena po shumë të letë edhe online. Krejt kush dojnë është interesum, do me thonë me mësu ma shumë për garen edhe ma apliku, mundër me hymë faqen e digdata, që është www.millenniumkosovo.org/digdata. Ato e kanë edhe pakon informative ku mundën me rezu saktësisht se qka po lypëm, e kanë formën aplikimit online për te dy kategorit, varsisht në cilën kategori dojnë ma apliku. Edhe aplikacioni, do me thonë, janë pytje tjeshta që kanë mi mush. Edhe me I dërgu e na I marim. Genta më kallëtën, kush është pjesa kush është pjesa pjesa ekipi dhe me thonë cëtini du marrë me kejto ose paka shumë kush ideja është kje që falem pak nama herët që zakonisht fondet e mdoja shkojnë edhe I marrën kompanit që në mdoja kësa I here pra si pas informat që kam është mirë mu do këto që kësua me pas ose njës me pas sa ma shumë qasje në këto dana
thash edhe ma herët, bashk për arsyen që kena dash mi targetu grupet e ndryshme, I kena bu dy kategori. Në kategorinë e pare kena leju me apliku edhe individ, kush do që ka ide interesante dhe që I pëlqen me punu me dona. Okay. Në kategorinë e dytë është mi adresu do hendeqen qeverisje dhe do të bashkëpunimi me qeverin, kështu që do të me qenë ekipe pak ma të mdoja. Okej, okay. Zupa. Genta, shufajnë bjerit që ke, unë e kom besoj që sot është I në nëmdhejti, besoj që mas datës 26, kemi po në emision PCI, dhe ma mërë venja që kera me full për hapën e dytë të Millennium Foundation Kosova. Kosova, gjithqysh, faleminderit Shuki, mas 26-tit, na I marim aplikacionet, mbledhet paneli vlerësues edhe po besoj që ka fundi I tetorit I shpallin fitues, mas ne mëna marrë dhe në emision mi u kallzu se çfarë ide kanë fitu grante pimë PKS. Pra, të dashur dëgjues, ju cilët jeni duan ndjek, nëse keni ideja, edhe pulat ja u kena gati, pra Genta, ashtu që together do të shpërthejmë. Tash, mos harojmë ju kallzu, është ora 4:28, për ndryshe prej orës 6, jemi në stadiumin Fadil Vogri, miqë Zhamir, ku Prishtina lun kundër Gjilanit. Jënë plisat kundër intelektualve, për ndryshe që tash me ne rëshkojmë me të madhe në stetë gjinovëci, bendi minatori dhe kongën Fadil Vokri dhe Prishtina. Let's go! Jene me Drive Time, me mu shukriun. Thanks, Genta! Thank you!
about you. Radio Prishtina. Didn't think you were real. The clock is ticking. I'm the people's choice. I don't wanna like him, we be honest. Right now while you're sitting on my chest, I don't know what I'd do without your comfort. If you really go first, if you really left, I don't know if I would be alive today. With or without you like night and day, we didn't repeat every conversation. Being with you every day is a Saturday, but every Sunday you got me praying. Don't you ever leave me, and don't you ever go.